Para se me hi cilë prej politikanëve janë më në rrugë drejt zutit, unë du më të edhëm të dhërota, në shta pranan. Janë dhërota ko gjështrajta, jo simbolike. Hajri shama. Sa unë zakonisht i bëjt dhe dhërota interesante, sa unë të i këmë përzidhë për ty. Tu e po situatën Kosovët, oh. Janë ko gjështrajta, për shumë, është një liter zetin edhe janë 5 kg mil. Mili nuk gjinët ku do, dhe më bërë sa një ori tuk, për shtin goti. Zotit në deroft. Nuk o vetëm problem, vetëm të një në Kosovë, kjo edhe në nivel global, për fatë kjetë ka fillu të ndihet mungesa, zotit që përbleft. Dhurata matë mirë të kohës në e ke dhonë. Allah që përbleft. Nuk është pak. Muhammed A.S. ka thonë, e mira shpërblehet prej 10 deri në 700 herë. 700 fish. E kur ka kriz, bova ki 700 fishin e mërë të shpërblimit edhe me zëjtim. E cili do